Në Lezhë është hapur showroom-i më i ri Electromagic duke sjellë marka si Miele, Hagen, Teka, Vox dhe KitchenAid, duke sjellë për herë të parë në qytet standarde të larta cilësie dhe teknologjie bashkëkohore. Që në ditën e parë të aktivitetit, interesi i qytetarëve ka qenë i lartë, duke e kthyer këtë hapje në një zhvillim të rëndësishëm për tregun vendas. Produktet e Electromagic njihen ndërkombëtarisht për performancën, jetëgjatësinë dhe sigurinë maksimale në përdorim, duke ofruar zgjidhje moderne për çdo familje. Albi Avdiu, CEO i Electromagic, theksoi se synimi është që klientët në Lezhë të kenë akses në produkte premium, pa bërë kompromis me cilësinë dhe sigurinë. Ai u shpreh se besimi i klientëve që në ditën e parë është dëshmi e qartë se tregu lokal kërkon standarde më të larta dhe shërbim profesional. Përveç markave më të mira ndërkombëtare të elektroshtëpiakeve, Electromagic sjell dhe një eksperiencë të re në blerje dhe pas blerje. Gjithashtu, në këto ditë të para të hapjes, vijmë me oferta shumë tunduese për të gjithë klientët. Rezultati duket nga pjesëmarrja e njerëzve dhe shpresojmë që të jenë njerëz që do të rikthehen për shkak të eksperiencës së veçantë që marrin në Electromagic. Hapja e kësaj pike pranë qendrës tregtare Net Center në Lezhë pritet të ndikojë pozitivisht në rritjen e konkurrencës dhe përmirësimin e ofertës për konsumatorët, duke pozicionuar Electromagic si një nga zgjedhjet kryesore për elektroshtëpiake cilësore në zonë.